Quindi youtubera, quindi gamer, mir sarat në game kosti di. Unë jam baba. Ajo ka marrë malli me pa youtuberin më të bukurin bot. Që ku është youtuberi më i bukurin bot? Që nësi jo ka marrë malli, mundeni me pa. Edhe mundeni me shiju këtë bukuri edhe me thonë ishala korejt në bona që shtu që e i bukur. Jena këthu i shtu e ku marrë mika merë. Zdia zvet ku e kom gjithë qëtu në shpi nashta shina mirë. Nashta keq hala zdi se jëm të full që ku i kena me njere si që shë keni pa X6 M paket full. Para se me gra këta duhet një me pa që shtu që first person edhe dëna me hi me njere me gra qëta. Spo dëna me prit hiq veç ngjyren që shtu që du mi alon veç du me bo diçka qëtu në tabele du mi shkru u shtarë si gjithë që shkruj, këtu në basa e kena qilëcin qilëcin e kom me vetë, se kom arru qërë një mranda film koka veç po shkojmë pjadrojmë tablat nëse shot diçka me një kostum edhe ku jeni ju tash që e ishala bon. Qa ashtu që veqyrim tash o kretë krejto në regull edhe mund dhe me testu këqër një qëta tash po unë e kom do në t'ja ndari boostin i me do t'ja ndari boostin se boost që puna që kjo është gjip i gjash që i policis njëni kuuu. Ma thaj jam me zi zë pres tash me njës këto ola në për asfalta. Qa ashtu njësu ka dole krejt. Tu shi të ko që krejt ka dole me x6. Qa që ka dole respektoj regullat. Deltona, deltona, e kuqe. Ja këtona e të bëjim. Regullat zëna mi respektu bre qfa regullat. Qa dhe një mistja rezin dritat. Edhe për testoj me ju knoqa me qëtë x6-a. Film është. Po për qëtë që e prisha. Që po së më thuj se e prisha. Si e mësu me flok, besoni. Test. Ade. Rutëllohë. Kur për qëtë flok, sot jem dalë që shtu qenë e për qëtet me qëtë flok. Edhe jëmë shku të dëshu, kom nejt me taj edhe ata s'kan dit që mune. Qfar fore. Qe, jena të e fry i gëzgjashin pak po dona me hit ash first person. Pritën edhe një video ma vonë kanon dhe qes me një Mercedes. E qesim tona në fund videos Mercedesin. Qfar është qaj Mercedes. O shumë i mirë. Po nuk o ma i mirë sunë edhe qërmini, qëto flokë qërmini, syzër. Që një tonë këtë bukuri. A dhe këtu gjithë kom pas qef me këtë qëtë una. Edhe gjithë kom këtë. Ej, po për qëtë ështëja të shojnë pak sirene. Hej, hej. Ta është do nga me hype dhe edhe i këtë shkeli pak. Do nga me hype dhe në përkodra me to normal se pa kodra se lujmë na. U knaqa, tu ja u hi kjerë. U knaqa. E zë drejtë kështu. O, më falë ju që e një dalë piknik. Del një në kodra që më kini dalë mi disë qyteti qëtu. Pre se jëmë ty një hajnat, po alo së pëdi ka jënë. Hajnat e flisht. Ma ka një dhe orbitin prej jahtës gjepit. Ka në shti dorën në gjep tjakën se dhe ma kanë vjedhur bitin që ta jem të i njekë. Erdhëm në diqysh deri të kodrat. Unë nuk dhja zra që është erdha dhe ishtu. Pa do është heq. Dale morë sire. Së kom do është marrë këtona. Po më nëjë, kom do është marrë këtona. Po ku me ndu se së jem që asaj rrugës edhe veç i kom groja edhe që a erdha. Du me thonë këtu në Los Santos veç groj ku me nënë që do me shku edhe që t'ja shkon. Që to, që ta shë kumpo. Që kënë gjojstik diqka.
prej të qyri është kjo jemi. Aja. Nuk luj me që gjistik që jem të luj që tash besho së s'ko ka shumë i but. Nuk është i egrë. Qe kodrat që ta qëtojnë me kini prej dhe i stash. Hypem kodra. Qa që shpon gjitet, bravo. Bravo. Bro veç pat e fatë që aty, veç ku me dit tash. Qfar fati kime pasa tona. Manet, manet. Qërni, qfar vendi. Veç para me ndoni ju. Me ardhë me nej femen. Që e doni. Nej femen që e ju pelqen. Nej femen që kallë një basajna. Edhe e hyp një qëtu. Një gjesh qëtu nga ofër. Edhe hyp një gjoshin bash. Që të vend që tu qenë. Qenë i detin poshtë. Dili tash edhe pak edhe priteni për rendimin e dili qenë. Qenë qëfar pak. Rinë me ta. E vetë diçka zemër. A do na mu puth, a do na me nejte vetë ashtu. A jo ta për qëfar të puth mi të mëre. A jo të ranu. A të bre zemër se vis njerë e mardhë të shtu atin. Më vjen barë edhe mu, po kom qef me të puth se du. Po jo idiot, nuk ban me më puth. Që mi nervoza, dur më ka ka. Zemër, t'lut na. Ose gjuna me bash me ty që su me i gzasht. Jo, bre shmir. E jo, a? Edhe kur të thot jo, ti që tëre bash gjuhësh edhe e puth. Se zgudzon ti milion femnen me thona jo, me e me ndigu. A jo, ka qef edhe të thot jo. Ben. Ti bash aja kur thot jo të gjuju, më zga bo mundal heq. Se me bo mos mu asine, me bo mos me t'lona dhe atara me t'puth, veç e vërn po a që qëta shumë ty të prejit shpi. Edhe e këthen shpi, ta man të shku me këthyn shpi që shto që, në që nërëm ka ndodhë. Nuk neki me puthu, në të dash me puthu, aja nuk neki. Po a, hajt ta shpi. Vap me i gjithjar që shto që, tu këthyn shpi, tu e që shpi. A një hadë dhe po këthejmë aty përim. Edhe të në këthejsh, edhe të në e puthë dhe. Nëse ki fat. Pak edhe për ju që e kuptoni. Hadë po shkojmë tash të poshë. Ju mësova në diqka, haha. Secret, su duft mi ju mësu këtë sekret. Po shkojmë tash të poshë dhe me i gëzjash. Edhe ferme o që ti mranda. Po ka thejet. Bravo. A shkove zhak, bo. Dojto. Po vjen mirë që s'mund është mu prish. Fryje tash. Ma vonë priteni testin që si që shëtash Mercedes jo Cabrio është shumë i mirë. Në pelqen, nuk ja di tash emnin. Se i këmë posë disa Mercedes ad. Edhe qëtë video për postoj që tash du me thonë ora 5 është, du me thonë ka 8 priteni qëto me Mercedes edhe për nesër këshyrim diçka sësat jam vanu pak me video s'kom pas kohë me hi ma heret me bo video dje qaq kom pritu me bo video veç kom nejt kom këshyr filma se me më pa thonë dikush 50 euro për t'jepi 100 euro për t'jepi atë e bon video. Veç këmë thonë, alo bre, i këpishësujt lem qiliti. Veç e më shtra, ka nevoj njeri me pushu, së po thonë veç. Ka një javë, dit, veç pushu me bo. Se juve ju doket mirë që aty rini edhe. Mirë është me këqyr video, sidomos kur jonë interesante, kur jonë të mira. Po, që kime më ta. Njeri lodhet, besoni. Se që qëtash që kjo video so ka bo dhe 12 minuta une e kom bo render dhe i sot uploadohet të në internet 2 orë shkojnë. E po qaja është e keqja. E a komore a dhune qëtu diqka vish një minut. Qa kjo mërdo. Ty bendivsh a këtu si më konë kurej. Kontra rejës.
Qa boni e një mirë? Qa jenë të këshyrë më këta këtu? Ne erda me i këzeshë të. Së po shumë birë që ka kjo në tokë që. Majmun që shje? Kej sa, ooo, qa po bëjshë e. Po po pësën mu, qa në rinë qatë pëzit kralëzit që. Ndokit kjo është ajo për i ures që nisim aty me bu një gjiro test. Po tash bashkë e kina bo atë këto. Po po që ajo është. Ate po shkojnë për bojnë test. Edhe këto. Këto në të poshtë i ke. Këse i rrugin zbo njerë e kina bo test. Shumë film. Kjo më pëllqen. Ti jabim edhe i gjiro që tu qaj shpejt e shpejt. Me i gzesh. Kjo fem në eme e padukshme që nuk shijet. Këtu nga të është. Po s'kom që kam i bo. Se adin. Kur ka karmin shumë. Po shijet. Se sot i kom thot mos gabu mu lyje dhe su lyje dhe. Qe. Qe. S'po shijet hjeq. Pshë? Së interesant. Shkojmë për bojmë qëtë pest dhe i nura tje në eltë. Edhe, mujmë ju thonë BMW-ja X6-i është baba. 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 I kjereve. Tash është edhe fështirë me thonë sen dhe se jo ndalë kjere matë mira dhe matë mira. Për shambull si Mercedes-i që është Audi-a fështirëm me thonë veç. Spëdi cilën kisha mujt me zgjidhë. Po BMW-a që ato që e kom që tash që ajo është baba. Qështë e kom edhe kjo baba. Tash kur e bëj tjetërin edhe ajo është tëna baba. Tonë janë baba. Që? Që? Unë janë baba. Hade. Gati është mu kry kjo map. Chill krejt. Qështë e hanë kjo BMW-ja këtë testej. Veq dëna me provu dhe njerë mi abo ati mapi që në ashtinë dhe në përuj. Edhe gjithë ka. Që ajo është mapi shumë i mirë dhe shumë i rumë. Për që të BMW. Edhe për gjithë kërë. Veq që to rrugica BMW-ja o ka i hanë. Qa. Ku më gjini në sy. Edhe ngoj po mdo këtë kime më rasën. Qa që erdhe me. Erdhë baba. Qa shto është. Që shto duheni me prit ju babën kur vjen. Lërgau, lërgau zë pëta. Që që. A lyp kë me vra. A lyp me vra veç. Me zhdu prej faqës dhe u t'ju. Dhe zdrita. Erra. Edhe këtu. Kur nuk e kom prit se del qëtu qe që ka qleta. Pri kjerit. Pri kaj t'u dal kjo. Qërë ku hi e. Prikoj që mdallë, që shajbë në suthy. Fore kini jo. Edhe ju kini foret. Erda! Erda veç pak i këm pas të ndeshje pahiri. Po, nda po shkojmë nejtë kodrave tash. Mënoni ju se e këm haru në testina. Nuk e këm haru testin. Këm për mveja në betë. A i dini ju sistemin. Ka njëra. Jo ka njera, po ta shpesh kur jem t'u gra, kjer as po mendoj për ta që jem t'u gra, kështu odin. Ka njera qa që po habit në asem t'u folë se veç ku përsho vetën që jom i rrutullu mu se diqka. Po që? BMW-ja po m'knoq, definitivisht nesër du me ble. Nesër du me ble në krejt të kështu njetë reale BMW-ja. Qa ashtu që? Hypi, edhe këtu. Këtë nga deshtën pak pak, po kjo video u zgata. Që? Ma, ma BMW, kesh të shku me BMW të poshte. Mosëm shko. Mosëm shko me BMW. Qa, shtu që? Edhe qëtu që, hyp. Sikur.
si e të e një heqë që të male, që të maje sokajinin heqë. A, që tu është pak, që tu është pak zërë. Që që tu? Që që tu? Po e hongëra, që e hype ma. Kë, hype ma. Kush është prej juve mu gjujtë? Du të prek lajkin. Unë jam po gjujtë. Që ashtu? Qërë një që të bëjmë veç, fa sëndja. Që më ujë majë, marë frymë që të panë. Edhe ndali. Frymë së më isha e marë, se të ratë e poshte. Ha, aeroplani përshirë. Aeroplanat për fluturojnë. Tash, fajm derit. Fryje tash. Kjo ta manë për që si sende. Ullu, që që shu ullu anë volan. Shtim. Që preter dhe që ty në manë. Hadë, hadë, hype, hype, mund është ti me hype. Hadë, hadë. Aiii. Pojtë podalim që të që. Youtubera, më mërmenja si u ka pëlqy që kjo video, fa deri që e një pjesë të ti, shanelit, shihemi dë nashme.